Pak javë më parë, Parlamenti Shqiptarë e zjati vlefshmërin e ligjit për investime Strategjike dhe në fund të vitit 2024. Një ligj klientelist, okult, korruptiv, i cili ka dhe në statusin e visoj strategik drejtorve të korruptuar të bashkist të ranë, apo kriminelve të dënuar për trafiqe e krime nga më të rëndat. Nga 57 projekte të cilat kanë marë përfitime fiskale dhe ekonomike, si pasoj e akordimit të statusit të investitorit strategjik, Vetëm 4 janë tërsisht të huaja, vetëm 4, kundurto përfshid dhe projekti i pronarve fantazëm të portit të dursit. Qeveria e diramus nuk i doj investitorët e huaj, dhe pse në fasad duket se i miklon partnerët europian me konferenca historike, deklarata bombastike e nisma integruese, e vërteta është krejt tjetër. Marveshja e stabilizimit asocimit me bashkimin e Europian është shkelur me dhjetra herë teksa kësa si përmarit Europiane nuk ftohen të marrin pjesë në garat për investimet publike strategike. Ju vetëm investimet e huaja kanë rënë për shkak të korupcionit të ku por dhe ato kompani Europiane për që operojnë ende në vënd, duket se po ljargojnë njëra pas tjetërës, si në sektorin bankar, të telekomunikacioneve, apo dhe në tekstile lëkurë. Qeveria e Diramës nuk i do bizit e Europiane dhe përëndimore, pasi ato kërkojnë standarte, mirë qeverisje, transparentës, liqë shmëri. Bizit e Europiane nuk i konkurojnë dot të kompanisi 5D, të cilat i qojnë 100% të tenderit drejtorit të korruptuar të rilindjes. Ky është fitri me të cilin duhet ledzuar dhe vendimi mëj fundit i autoritetit rrugor shqiptar, i cili shpavi së fundmi 13 procedura për investime publike strategike me vlerën bi 200 milion euro. Për që i dure sa për shpadhur nga arëshë, drejtori VIP i të cilit u arrestuar nuk ka pako, u kërkon kompanive të huaj dhe europiane të bëjnë ekuvalentimin e licenzave të tyre pranë Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjitikës Shqiptare, para se ata të aplikojnë. Në të kundërt, ata skualifikohenë. Ndërko, që procedura e kuvenentimi zjatë 38 dit, a fatet për të aplikuar për të tender zjasën nga 30 dit dhe në 35 dit. Bizneseve europiane, u themi se Shqipria nuk është e hapër për biznes. Ndërko, kompanime fantazëm, si ajo e inceneratorit, u jepen pik bonus edhe para se të kryojnë edhe para se të registrojnë në QKB. Ky është standarti antiperëndimor, antibiznes, anti-konkurencë i Edi Ramës, i Rejon Velijajt, i Evis Berberit, i Mariglenqatos, i Redi Moz, i Taulan Tushës, dhe i gjithë sekti të rëllindis që ushqehet me tendera fiktiv e grabitje taksash. Ndaj, të premten në orën një mbëdhjet, e gjithë tirana duhet jetë para bashkis tiran, për të thënë, o sot, o kur, mjaftë vjedhjes të këti sekti kriminal. E falem direito.